Në fakt, gjithë zbulimi dinamikës së ngjarjes të kryer 3 ditë më parë kur qellua Astrid Kalaja është kryer vetëm në ndihmë të pamjeve të sigurisë. Pra, zbulimi i gjithë dinamikës së ngjarjes ka ardhur fal kamerave të sigurisë funksionale, të cilët ka qenë pjesë e gjykatës së jurisdiksionit të përgjithshëm të apelit. Sigurisht pamjet janë kthyer edhe nga prokuroria dhe nga policia ku kanë konstatuar veprimet e Elvis Shkambit dhe Gjon Shkambit, për të cilën tashmë kanë edhe akuzën e vrasjeve në rrethana cilësuese, ndërkohë që të gjitha këto veprime janë konfirmuar pra edhe nëpërmjet dëshmive të personave të cilët ka qenë pjesë e palës në proces, siç janë Rakip dhe Ervis Kurtaj, po ashtu edhe sekretarja gjyqësore, e cila ka rrëfyer në polici momentet e dinamike të sulmit që qelluan pikërisht me armëzjarë Elvis Shkamba, gjyqtarin Astrid Kalaja. Nga ana tjetër është verifikuar dhe është kthyer dhe ka rezultuar po e njëjtë edhe veprimet e Elvis Shkambaj kur është futur pranë ambientit të gjykatës posaçme në momentin që ai ka qëndruar në hollin e gjykatës dhe deri në momentin që ai ka hyrë në sallën e gjyqit.